Në qytetin e Durrësit është organizuar nga veteranët e luftës antifashiste nacional shërimtare një seminar mbarkombëtar me kryesuesit e degëve të rrethëve të kësaj organizate nga gjithë vendi, me qëllim promovimin e vlerave të kësaj lufte të popullit shqiptar si pjesë e koalicionit të madh antifashist anglo-amerikano-sovjetik, si dhe për ta bërë sa më të prekshme këtë histori për brezet e rinisë shkollore sot. Lidhur me këtë dëvrimtari, kreu i Komitetit të Veteranëve për Durrësin Nazim Tafa tha: Kryesia e Komitetit Kombëtar të Organizatës të Veteranëve të Lançit organizon këtë takim, këtë seminar mbar kombëtar me dy kryetarët dhe sekretarët apo drejtues të Komitetit të Veteranëve të gjithë Republikës, seminarin për të gjendë më afër shkollës së nxënësve për të propaganduar ngjarjet dhe datat e Lançit me pjesëmarrjen e patitërsueshme të nxënësve dhe të mësuesve të shkollave. Në takim shumë veteranë dhe pasardhës së të rëndëve në luftë kanë folur mbi këto tradita patriotike si dhe mbi format e quhura së kësaj tradite tek brezi i ri.